Qëllimi im fillestar ishte që të praktikoja gjuhën. Praktikoja gjuhën, të gjeja ambiente, siç e thash edhe me Shaun që parë, dhe shoh një protestë, tash po bashkohem. Po bashkohem te kjo protesta. Afrohem te protesta. Ajo ishte kundër shqiptarëve. Jo. Ajo ishte kundër emigrantëve. Po bish, shqiptarë. I thash një gruaje, "Për çfarë bëhet kjo protesta? Doja të hyja në muhabetun." Tha, "Kundra emigrantëve." Po ja the, besoj, me frëngjishte të qartë. Me frëngjishte, po. Me dy fjali e kupton. Why bëhet kjo, pourquoi kjo protesta? Fole si Berisha. Parce que! Parce que! E, i thash, "Jam turist, nesër iki", i thash. Ah, qartë, qartë, e shite si turist. Por, nga ana tjetër, njofa dhe njerëz që, për shembull, ko më vonë, miq shumë të mirë bënin protesta kundër këtyre që bënin protesta kundër emigrantëve. Kundër emigrantëve. Po te kjo s'shkove. Se u bre shok me këta të parët. E qartë.